Okay, s'kam atë chargerin. Asi e qik se kam vetëm 1% bateri luhe. Sa shumë a pyesni këtë pyetje me a jam armi apo jo, po ja. Kam shumë vite që jam armi. Po kam dalë unë dhe pa make-up, s'keni pse të trembeni kaq shumë nga unë, jeni trembur tashmë në për takime. Unë ka stil e ri pa make-up që ta dini të paktën që si jemi gjithë të kuruar gjithë gjithë kohës. Edhe në përditshmërin tonë, jemi dhe pa make-up. Të paktën unë për vete. Nuk e di ku e ke parë mundje madhësi, por mendimi jo të respektoj. Jam peshqit në horoskop. Për flitë shumë për këtë pjesën e lojës në emision. Unë se di për tjerët, pak unë di të flasë për vetën time, që në asë një moment nuk është kam lozën me ndonjë person aty. Thjesht kam ndjekur atë që kam dashur. Në emision nuk pushon të fol, po jo, se më tashi, më falni. Po të fundit nuk kam folur fare. Buzët po i lërën shtërbër gjithmonë, duat të sjaroj diçka lidhje me këtë gjë. Unë në momentin kur flas me këtë buzët, kjo ngrihet më shumë. Se di është nervat, apo është tjeshtë shtërbër të shumë, nuk e di. Pse doni ta dini çfarë është fotografia mas me... Këto janë personale, janë familjare më shumë. Faleminderit. Dua shumë fansat e mi. Gjithë ju që keni shkruar, sepse janë shumë mesazhe. Unë jam ftohur këtë ditë, nuk mendoj se kam korona. Por gjithsesi do shkoj të bëj tamponin sa më shpejt që të sigurohem dhe në qovë se rezultoj pozitive, normalisht do izolohem nga gjithë personat dhe do lajmëroj çdo kënd që unë kam qenë në kontakt ditët e fundit. Për këto që është pak të në duke ndjekur, duhet t'i kujtoj që Arioni ka hapur giveaway-in e ti dhe është shumë e thjesht, duhet ndiqni atë dhe
bëni tak 3 miqtë tuaj, dhe të nishin çdo faqe që ndjeka i, që të merë një pjesë të giveaway ati. Dhe bëni pjesë, në base jeni dhe ju fituesi një prej dhuratave që ai ka në giveaway. Nuk dihet asnjëherë fatet. Keni mundësin që të më bëni pyetje në lidhje me gjërat që doni dini. Sepse këto komentet e tjera nuk është se do t'i... A e ti prezentu e se sonë të më përbuthën dhe shohim.